mirë mik, za mirë manë, se sa Erion Velie. Po, por në rastin që së fole, Erionin është edhe miku im, shu që nuk, nuk mund t'i përjashtosh, por në që se të zjedhësh mi disë të dyve, merë za mirë. Merë za mirë. Që s'kena, s'kena, jo, po pa dhe mundësi, majë të dyza, po...